Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kolelitjaza shfaqet si një tregues I diagnostikimit të hershëm të kancerit të pankreasit. Më konkretisht, pacientët me adenokarcinom duktale të pankreasit, PDAC, kishin 6 herë më shumë gjasa për të diagnostikuar me gur në tëmbë brenda një viti përpara diagnostikimit të kancerit, krahasuar me pacientët që nuk kishin kancer. Hulumtimi do të prezentohet në javën e sëmundjeve digestive, GD, mbledhja më e madhe ndërkombëtare e mjekve, studiuesve dhe akademikve në fushat e gastroenterologjisë, hepatologjisë, endoskopisë dhe kirurgjisë së tretjes, dhe ofron të dhëna të reja për një nga më të zakonshmet dhe më të rrezikshmet e pankreasit. Kanceri, ku më shumë se 90 rasteve janë kërcënuese për jetën për shkak të diagnozës së vonuar. Kanceri I pankreasit është I vështirë për të diagnostikuar dhe më pas shanset për të mbijetuar janë minimale. Gjetjet tona sugjerojnë se gurët e tëmthit mund të jenë një mënyrë për të diagnostikuar më mirë këtë lloj kanceri, që do të thotë se ne mund të shpëtojmë më shumë jetë, tha Mariana Papagiorgiou, autorja kryesore e studimit dhe një studiuese në qendrën mjekësore të Bostonit. Studiuesit bazuar në të dhënat nga baza e të dhënave SIR Medicare për periudhën 2008-2015, identifikuan 18.700 pacient me adenokarcinoma duktale të pankreasit, PDAC, dhe bën një krahasim me një mesatare prej 99.287 pacientësh në vit nga e njëta bazë të dhënash. Gjatë kohës para diagnozës, 4-7 pacientëve me kancer ishin diagnostikuar me gur në tëmbë dhe 1-6 kishin hequr fshikëzën e tëmbëdhjet. Në të kundërt, të subjektet e shëndosh vetëm 0,8 kanë zhvilluar gurë në tëmbë dhe vetëm 0,3 kanë hequr fshikëzën e tëmbëdhjet. Si që shpjegohet nga Dr. Papagiorgiou, kolelitjaza nuk shkakton kancer pankreatik, por të kuptuarit e lidhjes së saj me të mund të ndihmojë në luftimin e shkallës së lartë të vdekjes nga kanceri pankreatik duke ofruar një mundësi për diagnostikim dhe trajtim të hershëm. Prandaj, kërkimet e ardhshme mund të shqyrtojnë gjetjet laboratorike dhe imazhet për të identifikuar faktorët specifik të lidhur me gurët e tëmthit që mund të kategorizojnë pacientët në rrezik më të lartë. Ky lloj I veçantë kanceri është I rrezikshëm dhe mbijetesa është mjaft e ulët, thotë Dr. Papagiorgiou. Pacientët në faza të tilla të avancuara mund të përfitojnë nga diagnostikimi I hershëm dhe trajtimi I duhur. Ky mund të jetë qëllësi për të kuptuar më mirë hapat e ardhshëm në shqyrtimin, menaxhimin dhe diagnostikimin e hershëm të kancerit të pankreasit, përfundon ai.